Jo vetëm fabrikë nën shtetësish, por edhe dekoratash. Nga data 12 prill 2018 deri në 24 prill 2021, kur nderoi Mehdi Bushatin, Presidenti Ilir Meta ka dhënë 490 dekorata, e tituj me dekrete të posaçme, për akte të veçanta, merita apo trimëri, ndaj kombit shqiptar. Me së të nderuarve rezultojnë edhe militantë të Partisë Demokratike dhe LSI-së, madje kandidat për deputet. Meta ka dekoruar edhe institucione, klube futbolli, radio shoqata të ndryshme, ekipe të zjarfikësve, korporata, ekipe të shpëtimit në minjera e të tjerë. Dyshimet për një inflacion dhe politizime dekoratat apo për shpërndarje titujsh në formë qokash pa kriter nga Presidenti Ilir Meta, thellohen nëse krahasojmë numrin e dekoratave të Metës me ato të paraardhësve të tij. Nga verifikimet rezultojnë se Presidenti Bujar Nishani, nga data 2 dhjetor 2013 deri në 12 qershor 2017, ka dhënë vetëm 170 dekorata. Presidenti Nishani është kritikuar për një numër të lartë dekoratash të dyshimta dhe politike, por Ilir Meta ka thyer çdo rekord dhe ka tejkaluar çdo parashikim. Ndërkaq Meta ka nderuar edhe kandidat për deputet të LSI-së dhe PD-s, fakt që kompromenton rënd pozitat e presidentit. Në shtator të vitit 2019, Meta dekoroi me titullin mjeshtër i madh doktor Petrit Bara, i cili kandidon për deputet në listën e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Tiranë në zgjedhjet e 25 prillit. Meta ka dekoruar me titullin për merita të veçanta civile edhe Arben Tafaj, pjesë e listës e kandidatëve për deputet të PD-s në Tiranë. Mes të dekoruarve nga Meta me titullin mjeshtër i madh është edhe Dritan Demiraj, ish ministri teknik i Partisë Demokratike. Meta ka dekoruar edhe Neritan Çekën dhe Recep Mejdanin pas qëndrimeve të ashpra kundër qeverisë. Mes personazheve të kontestuar që ka dekretuar Meta është edhe Mehdi Bushati, i cili është babai i analistit Andi Bushati. Dekorimi i Bushatit me dekoratën e lartë kalorës i flamurit ka ngjallur shumë reagime ditët e fundit nga ish të përndjekurit politik që e cilëson Bushatin si një prej hetuesve më të dhunshëm të regjimit komunist. Në gusht të vitit 2019, me dekret me numër 11258, Presidenti Ilir Meta nderoi me titullin kalorës i urdhrit të Skënderbeut, ambasadorin greke në Tiranë, Eleni Sourani. Sipas ligjit, titulli kalorës i urdhrit të Skënderbeut u jepet personaliteteve shqiptare dhe të huaja për akte të veçanta heroike në mbrojtjen, forcimin dhe përparimin e Shqipërisë. Ndërkaq, ambasadoria greke ka mohuar në vimësi dhe publikisht ekzistencën e çështjes çame dhe masakrën e shqiptarëve të çamërisë.